Nderuar antar të kasit, kemi ardhur përpara jush sot në lidhje me ankimin e parashtruar mbi vendimin e komisionerit të marrë në datën 14/3, vendim të cilin ne e gjim të pazbatueshëm në ligj, si në atë partive politike ashtu dhe në kodin zgjedhor, dhe të gjithë paketës që normojnë jetën e partive politike. Do të doja mendoj se gjithë setin e dokumentacionit që ne kemi, i kemi paraqitur komisionerit, ju e dispononi dhe besoj e njohur me të. Pranë KQZ-s kemi paraqitur brenda afatit të përcaktuar gjithë setin e dokumentacionit për regjistrimin e Partisë Demokratike të Shqipërisë me kërkues kryetarin e saj Sali Berisha dhe kemi pritur të bëj në seancën publike dëgjimore regjistrimi kësaj partie. Në atë seancë është marrë në shqyrtim dokumentacioni, jemi parashikuar si palë përfaqësuese nga komisioneri, jemi dëgjuar, kemi paraqitur të gjitha provat, kemi bërë gjitha relatimet e nevojshme, jemi përgjigjur të gjitha pyetjeve dhe gjatë relatimit dhe gjatë vendimit kemi ngelur të shtangur pasi komisioneri në vetvetet në zbatim të rolit dhe funksionit që i ka ngarkuar kushtetuta dhe kodi zgjedhor, ka kaluar dhe ka bërë rolin e një gjykate do të thoja dhe jo të mbante vijën dhe qëndrimin e tij në lidhje me regjistrimin e Partisë Demokratike të Shqipërisë të përfaqësuar nga kryetari i saj Sali Berisha. Pse e them këtë të nderuar? Gjatë gjithë debatit apo gjithë arsyetimit të vendimit kemi parë që aty është arsyetuar dhe janë diskutuar dokumentacione të cilat ne nuk i kemi paraqitur, disa dokumentacione të ardhura nga imburime. Dhe mbi bazën e atyre dokumentacioneve që unë do të thoja dhe do të kërkoja dhe vëmendjen tuaj gjatë shqyrtimit, që dhe ju, ashtu si dhe komisioneri, keni të bëni me dokumentacione që nuk kanë vlerë ligjore apo nuk janë të kërkuar në fond si pas formës të përcaktuara nga ligje. Komisioneri aty ka diskutuar mbi disa vëndetime, ka diskutuar mbi disa autorizime dhe mbi këtë ka ngritur gjithë logjikën e tij ku ka bërë përjashtimin e Partisë Demokratike duke mos marrë fare në konsiderat dokumentacionin e paraqitur në bazë të ligjit nga si nga ana formale, si nga ana përmbajtësore, nuk e ka marrë fare në shqyrtim dhe ka na shkaluar për të bërë regjistrimin e Partisë Demokratike. Ne jemi të bindur që po t'i referoj atij dokumentacionin që ne kemi dorëzuar dhe po të bënde pak edhe hetim në rastin konkret që komisioneri e ka kompetencë të bëjë hetim mbi fakte dhe mbi dokumentat që janë paraqitur, ne jemi të bindur që sot Partia Demokratike me kërkues Sali Berishën do të ishte regjistruar si parti politike apo si subjekt zgjedhor në zgjedhjet për zgjedhjen e organeve të qeverisë zgjedhore të 14 majt të vitit 2023. Kështu që duke anashkaluar një dokumentacion të sakt, të plot, të ardhur me siburim dhe me legitimitet nga antarësia, se në fund të fundit partitë politike, përveç se kushteve që përcaktojnë ligjit, kushti themelor që duhet të kemë, është ai i antarësisë. Dhe është antarësia ajo e cila vendos për formimin e një partie politike, për krijimin e organeve dhe mandatimin e organeve drejtuese të saj, si dhe për përzierjen e kryetarit të saj, të cilat ne të gjitha këto i përmbushnim dhe ja kemi dërguar komisionerit për vendim.